rënda. Adnan Gjoli dhe Dorina Beko janë dy prokurorët e rinj që do të jenë pjesë e strukturës së posaçme antikorrupsion. Ata kaluan me sukses intervistën nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë për të qenë pjesë e SPAK. Duke e dhënë këtë lloj vlerësimi, duke e dhënë këtë lloj mbështetje, këtë lloj garancie në hetimin e veprave sensitive, patjetër që do jap kontributin tim. Jam e bindur se SPAK-u tashmë ndihmuar dhe nga Byroja Kombëtare e Hetimit, duke punuar në kushte krejt të ndryshme, sepse kemi parasysh profilin e prokurorit të pavarur, doja dalë që t'jap dhe të tregoj vlerat më të mira të prokurorisë shqiptare dhe të ketë rezultate konkrete në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Pas intervistave, Adnan Gjoli mori 183 pik dhe Dorina Beko 180 pik. Me emrimin e tyre, struktura antikorrupsion bëhet me 15 prokuror. Në SPAK mungojnë ende 5 prokuror, pasi organika e saj duhet të përbëhet nga 20. Pak javë më parë, një prej kandidatëve të përzgjedhur Anton Martini u rrëzua pasi u shkarkua në shkallën e dytë të vettingut, ndërsa kandidatja tjetër Elizabeta Imeraj është tërhequr nga gara për në SPAK.